Një val e igër i ftohtë ka përfshirë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke shënuar një nga episodet më ekstreme të dimrit në dekadat e fundit. Temperaturat kanë rënë në nivele alarmante, ndërsa autoritetet flasin për një histohi historike që pritet të prekë deri në 220 milion banor në mbar vendin. Me temperatura që në New York zbresin deri në -23°C dhe në rafshnartat veriore bien edhe në -46°C, një stuhi ekstreme dimërore ka goditur Shtetet e Bashkuara, duke vënë në gjendje alarme rreth 40 shtete. Sipas parashikimeve, deri të dielën, fenomenet pritet të prekën deri në 150 milion njerëz. Rreshet të dendur do bëra regjistruar tashmë në veri perëndim tek Teksasit dhe në Oklahoma, ku rreth 24.000 familje kanë mbetur pa energji elektrike për shkak të kushteve të rënda atmosferike. Në Chicago, temperaturat ka arritur në -27°C, duke shtuar shqetësimet për sigurinë e banorëve. Probleme serioze në raportuar edhe në transportin ajror, me mbi 10.000 fluturime të anuluara. Aeroporti ndërkombëtar, një nga më të kërkuarit në vend, ka pësuar goditjen më të madhe, pasi deri më tani janë anuluar më shumë se 1.200 fluturime në nisje dhe mbërritje gjatë fundjavës. Guvernatorja e New Yorkut deklaroi se shteti ka mobilizuar mbi 1.600 mjete për pastrimin e dëborës dhe 114.000 ton krip për përballimin e sturisë, duke theksuar se nuk do të ketë asnjë cep të shtetit që të mbetet i paprekur nga zemërimi i nënës natyrë. Sipas Jakob Asherman, meteorolog në qendrën e parashikimit të motit të shërbimit kombëtar meteorologjik, nëse merret parasysh edhe i ftohtë ekstrem, numri total i njerëzve që mund të prekën pritet të arrijë deri në 220 milion. Bëhet fjalë për një stuhi që do të përmendet për vite me radhë. Gjithashtu meteorologët e shërbimit kombëtar meteorologjik duke shpjeguar se kjo konsiderohet historike për shkak të shtresave të gjyra të akullit që parashikohet të shkaktojnë dëme të rënda në infrastrukturë. Intensiteti i motit të keq reflektohet edhe në pamje nga shumë zona të vendit ku qytetarët formojnë rrethe gjata jashtë dyqaneve për furnizime bazë, ndërsa rrethet po zbrazen me shpejtësi.